Queen Shop, ku Solo Gaming TV, unë jëmë Shuki, shkojmë në CSGO, që shë e kuptit dhe gjusët. Jëmë shumë i famshëm, mikrofonin për duke më shef pak, po s'po po qëtu, edhe po shkojmë intro. Me fuqin e fiber, internetit të telkomit, informacioni, ditoria, argëtimi dhe shumë më tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online. Okidoki, ta shoj që kjo muzika mos po na bën ai copyright, jo, po shkojmë play deathmatch, ja ku bo veç e veç, po shkojmë ta lëjmë na inferno se na i mirage ako inferno mirage overpass nuk e train, jo. Çto mapa vertigo këto si ku mlyt kogja shumë. Tali. Sko, primë sko po me lut me pengin, me shku me marr pengin. Ciao fella, go, Italini, Itali 2. Itali 200 e monin me, italiani u kon mega chap. Itali 200 u kon custom, nuk u kon e se go s'pon duk. E, një piktyrsh, po custom e ka bot dikush, po mas dhe shumë u lyt. Se u duk ke ata atje rishin me snipe, sa e lyshim të ramizi 5, 5, 5, 6, me 6, Itali 200. Ok, by the way, mikrofoni po njët mirë. Loja, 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 55, që ka që mirë është. Lojen 30, që kjo muzika pse po njetë unë s'pëdi. Ok, deathmatch kukna 6 me 6, një bot, 0 bota, që du në për. Kjo koka ka fundi, ja. Le, po e presim mapën tjetër. Ta shapre të ndroj mapën. Se 2-3 jarë për hi, po dalë disconnect vetëm me maqit. Që e infernon tash maqit. Mo i shalla aty ku kje ka fundi. Pali edhe kjo 2 minuta shku. Ok, po mushen lojtar, mirësht, që sa filloj. Shqyr. Ok, jëmë të bo këta përfejsit në shta. Se kumni që ofse lojsh 20 orë kanteri me të nejt, të bohët fejsiti. Hoqë! Hoqë! Ok, aftësina të kanteri 2023 në të shosh hajki shuki. Pse për lujt deathmatch? Pse... Unë i kështë lujt edhe kompetitiv, ama së përkom ekip. Se për dalin moronat, e dush shumë mu bo nervos. Opa, të gjeti që ta shreload me bo. Qëtu unë njoni. Vetën jëmë përni. Pse unë e vetën tajme jëmë përni? Ok. Bra. Pse unë e vetën tajme jëmë përni? Tash mo? Ha? Jo. Ok, tash vetëm lojën jëmë përni. Super. Se në kanter duhet me një... Skop! Shuki! Se nista 3 vjetë jetë e lujtë lojën. Qysht ka mytë që këj fshie... Fshie... Komplet lojën fshie. Futje... Opa. What's happening? Pse unë bo qështut? Ok, e pa mushme o kjo, a? Ok, aftësina që njiste 3 vjetë i kom alat fort ta. Që njiste 2 vjetë, mëse shto qatë. Ok. Opa, opa, Gangnam Style. Shuki, shuki, wow, i pari pas na dal. Ku aj tjetri, ku, ku, aftësinat e 23 vjetëve, ku i ki shuki. Okej. Ku a gjatë. Kua gjatë dush bukon kur ta kopi unë e civin i fort më mytë, si që kuj që tash. Jo, be batski. O kape be më stalem. Ok. Botin. Kuku, be bota pëlluj. Kuku. Shë zotin po. A di shkëm të doshtë. Po si ti a bërë. O, mute. Qëtu unë janë.
Qato niste 3 vjetë shuk ishka e të lytë fshie katerit. Qysht kam ytë palidhe. Po që tuot. Ma që azoj zaj. Marra o me të këqyrë nëj kush. Shatë mojnë po. Qëtu? A? Edhe dita që ka bërë njërën që aty. Se... Ikin. Opa, Italia me ka qatë. 23 vjetë smikqyri sa pluma i ki. Ta onë kësha kapacitetin. Aja, shumë ju masi. Shumë ju mshliru. Jo, zamrajme, 23 vjetë që jom pytje. Qysh be se e ka, sa e kumblon? Nalë të nonë, një energjip, një me një, që e hajnë një mamyti. Mrapa. Jo be, për me... Prrrr. Hehehe. 23 vjetë. Hehehe. 23 vjetë. Sajrë ku me mytë tjoni njështë. 23 vjetë. 23 vjetë. Okej. Pa pluma beta. Që 23 vjetë që shkatë bërë, që? Okej, një është mitë qëtu. Qëtu o njëni? Qëtu o njëni edhe disha. Ja, qëto se ne kopa. Dorë në zemër. Në gishtin ma usë që i thujnë. Bra, u prej njëni. Ohohoho, sa? Ku jam? 23 vjetë, që 23 vjetë që? Ok, qëtu njëni. Bravo bëj tjetëri, bravo pake. Jo, zdu me bo switch gun. Ok. Ty pluma i ki shuki. Tash, lirish të të mytë nëjkush. Se kesh të bo reload. Edhe reloadin për e vanon pasha boci. 23. Për e vanon reloadin ko gja shumë. Ja, ja, i kom apet do refleksat mira, i kom. Me ushtru për shemë sa lujnë këta në dit, të shkundër këtyn veshkajem të lujnë. Unë e para 2 muje, kër e kumbo videon, këta 5, kër e kumbo për vit 3 video, që atër e kumë lujtë për herët fundit të zivu. Ta shapet jem të lujtë për shemë. Që zotë një jam e snajpë për mëjtë. E tash këta sa lujnë, unë e me lujtë sa këta, ku vëdi qëfar profi u kisha bo. Brabe, sa e lash, 16, atë 2 pluma e kisha e. Mo edhe një plumë të mirë e kisha ek. Ra, me bë 5 nishtë po të mytej. Jo be zemrajme, du shka pasu. Dhe të vrasjo të mikë që a i pari. Apo? Dhe të gjërë, jo. Me pojena dhe të pojena. Okej, hinë mrena, reload. Vetëm pak. Mirësht. E dita që o poshtë, e dita. Se i nisha drasat. Nëve ka boza, terorave për kusht. Opa, qëto ta mysim. Okej. Bro, një thik, një thik. Një thik, një thik. Okej. Edhe njo qëtu. Edhe njo që aty, se e nita. Okej, një plum. Situata shumë e keqe. Okej. Okej. Qelba ta prej! Qelba ta prej, be! Okej, leje. Një plumë, ma shpejt. Kure gjuja atë plumin se kur... Iki qaj. Bravo. 23! 23! Okej. Ku jam? Top 3. Jo, be një qim pika i pas hajka. Shumë pas ka prej që a i pari. Pas ka prej këta shka porin. Që atë për ato a i po kop, po e na ma shumë. Qëtu unë joni.
Ja onda prasknena. Prasknena ta taljezoj truni. Okej. Okay. Mropa on tash njoni tu. Tu më këqyrë edhe ato për qefi, jo tu më këqyrë qaj mropa. 23. Sa e remis njoni kështut për qefi i thom 23. Qështut. Top 3. Top 4. Ama ben jo qështut kjoptoj. Okej. Okay. Boma respawn mo. Tizen. U tizen këta të kanë tjeri. Okej. Okay. Bravo be, bravo. Shkym priti mirë, po kërësore unë e prej va qatë. Ishte knaci me prej AFK-en. Që kjo knena ke. Edhe mire kopa paketën po qaj. Bra. I mirë ke. Kjo e lojtari i mirë. Se po din, po din, po din me të mytë prej. Malti po mytë. Bra, edhe ato e kisha myt. Po u defokusova. Po mënoj, nuk i vazhdova gjujtjet. O hajt, o pis. Jo, që ato e mysu në nga. Ky tjetri që se ledzova apo vjena ju. Se është qëllimi me ledzu kundër shtarin. Okej, okay, si që tash qëto që e myta. Treti jam. I treti jam. I treti jam të e majtë. Mirë është 8 sekunda. Konë kime pre. Aaaa! Cak, cak, i kisha mytë edhe ato! Shto shta? Shok, i treti. I treti, i treti, i treti. Po prej AFK-ja, po prej AFK-ja ta në kur. Ju dua shumë, shemi nimi. Ciao! Me fuqinë e fiber, internetit të Telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë të tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.